e quajnë prevalla e Drenasit. Kjo për shkak të natyrës që e rrethon fshatin Verbovc. Mirë po, tash e një kohë, bukuritë e këtij fshati kanë filluar të marrin pamje tjetër. Kjo pasi që për më tepër se një vit, ujrat e zeza po u pamundësojnë banorëve qëndrimin në për shtëpit e tyre. Ta Frukiqi, i cili tregon se ky vend më herët është vizituar nga shumë turist, u shprej zhgënjur për shkak të problemeve që po u shkaktojnë ujrat e zeza. Ka pos peshqi, ka pos çdo gjë, tash çdo gjë ka vdek plus asaj. Kush është afer lumbit ose që del e nin atë aromen, atë kundërmimin që ne kanë bon. Rukiqi tregoj se edhe punimet që janë bërë deri më tani nuk kanë qenë në nivel, andaj edhe si pas ti, shumica e banorëve të zhgënjur me gjendjen e krijuar kanë braktisur shtëpit e tyre. E banorja Amini Rukiqi, që tashmë nuk jeton në këtë fshat, por që viziton atë gjatë stinës së verës, fajsoj institucionet që e kanë lënë atë në harres. Lagja Rukiqve gjithmonë o ka mazdore o lanën, edhe kanalizim skemi, qitash për qitash nuk ka kanalizim. Çdo dy javë, çdo muaj, çdo dy javë bile jem këtë gjithë qysh, e vizitojmë atë vend, e vizitojmë asaj dhe lumin, po nuk mundesh me nejpe, pe jere, pe këndërmimi që e kanë u deformua i venë, u prish. Ani pse kanë bërë ankesa në komunën e Drenasit, por problemet me ujrat e zeza, banorët thonë se nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Mirë po nga Drejtoria për Infrastruktur Lokale në komunën e Drenasit kanë thënë se kanë investuar në atë zonë dhe se do e rishikojnë përsëri gjendjen dhe do e bëjnë një vlerësim të situatës. Drejtoria Infrastrukturës Publike Komuna e Drenasit ka investuar në disa segmente në regulimin e rjetit të kanalizimit të ujrave të zeza në fshatin Verbovc. Ne do të marrim masat e nevojshme pas vizitave që do të kryem në teren, përkatësisht në fshatin Verbovc, i cili fshat nuk e ka të përfunduar rjetin e kanalizimit. Ujrat e zeza vazhdojnë të jenë probleme të kahmotshme edhe për banorët të fshatrave të tjerë të komunës e Drenasit e komunave të tjera.